Nga vajtimi të sakrifica deri te shpëtimi, çdo gjë mund të ndryshojë në 3 ditë. Kur Perëndia është në lojë, asgjë nuk është e pamundur. Historisë më të madhe të njerëzimit ju deshën vetëm 3 ditë për të kthyer pikëllimin në këngë, humbjen në fitore dhe vdekjen në jetë të përjetshme. Kurora me gjemba, kryqi dhe varri i vulosur. Çfarë dukej si fund, ishte fillimi i një plani të përjetshëm. Krishti pranoi vulën e dhimbjes njerëzore në kryq, por ajo nuk ishte fundi. Varri i bllokuar me gur u bë dritare drejt shpëtimit. Në 3 ditë, Zoti ktheu pikëllimin në shpresë. Shndërroi turpin në lavdi. Çau vulat e vdekjes me fuqinë e ringjalljes. Shpresa që nuk vdes kurrë. Kjo është premtimi që na mban. Asnjë situatë nuk është aq e errët, asnjë pritje aq e gjatë, dhe asnjë fund aq përfundimtar, saqë Perëndia të mos mund ta kthejë në diell. Nëse ai mundi vdekjen, mund të sjellë jetë edhe në çfarëdo gjëje që duket e humbur tek ti. Mos u lodh kur hesht qielli. Nëse duket sikur Perëndia nuk po përgjigjet, kujto, ai punon edhe kur hesht. Koha e tij është e përsosur, fuqia e tij e pamatshme dhe premtimet e tij mbeten të gjalla. Asnjë fjalë e tij nuk kthehet kot. Isaia 55:11. Ringjallja s'është vetëm një ngjarje. Është simboli i fuqisë që thyen çdo zinxhir. E njëjta fuqi që ngriti Krishtin nga të vdekurit jeton sot në ty përmes frymës së shenjtë, Romakëve 8:11. Prandaj, mos u tremb para errësirës. Mos e quaj fund atë që është vetëm një kthes. Beso se çdo së shpejti i Perëndis ka datën e vet të përsosur. Fjala e fundit nuk i takon vdekjes. Nëse je në të premten e pikëllimit tënd, mbaj mend, e diela e shpëtimit po vjen. Perëndia nuk ka mbaruar me ty, ai është ekspert në të kthyer mbeturinat në mrekulli. Unë e kam bërë të gjallë atë që ishte i vdekur. Prandaj, shkruaj, lum ata që janë ftuar në darkën e dasmës së qengjit. Zbulesa 19:9. Nëse sot po lufton me një varr të vulosur, mbaj mend, Perëndia nuk e vulos asgjë për gjithmonë. Pritja jote do të shndërrohet në këngë.